Prej nëntorit të vitit të kaluar, më shumë se 480 naftetar marrin pagesat e tyre mujore pas një marrveshje të dakordsuar me kryeministrin Edi Rama. Por sigurimet shoqërore dhe ato shëndetësore nuk u janë hedhur naftetarve. Përfaqësuesi I këtyre të fundit, Sokol Dautaj, është prehur se naftetarët nuk arrin të marrin dot shërbimin e kërkuar shëndetësor. Pagat janë marrë rregullisht në mënyrë saktuar, por nuk janë paguar ende sigurimet shoqërore. Dihet që naftetarët janë me sëmundje kronike, me sëmundje bashkë shoqëruese në jetën e tyre gjatë veprimtarisë në rafineri dhe normalisht kërkojnë një trajtim më të specializuar shëndetësor. Duke mos pasur sigurimet të hedhura, nuk përfitojnë dot as ilaçet që merren apo skemën e mbrojtjes së shëndetit. Për sa përket pagave të praprambetura, Sokol Dautaj është prehur se deri më tani ndihen të mashtruar, madje çështjen e kanë çuar në prokurori e presin që kjo e fundit të nisë edhe hetimet. Do kërkojmë me të gjitha format, me të gjitha mënyrat që naftëtarët mos u mbasin djersën e tyre, mos u mbasin ato vite që kanë kaluar në rafineri. Në prokurorinë e fjetë kemi bërë një akuzë ndaj ish kryetarit sindikatës dhe avokatit. Shofim edhe aty një zvarrit. Na vjen për të çuditur kur dëgjojmë edhe nëpër media që shteti thotë nuk mbaj përgjegjësi sepse janë raporte privat me privat. Por jemi në pritje se ç'do ndodhi nesër, këto paga po mbarojnë. Deri më sot, asnjë kompani vendase apo e huaj nuk është afruar që të rivendos në punë këtë uzinë.